Brandon ka humbur shumë leksione dhe tani djali ka probleme me mësuesin e tij. Mësuesi I tij pranon t'i jap studentit një shans për ta ndihmuar, por vetëm nëse ai përmbush një detyrë të saktuar nga ai. Unë do të jap një gotë qumësht dhe një gotë ujë. Duhet I derdhësh të dy lëngjet në një tas. Por duhet të jesh në gjendje që ta ndash qumështin nga uji. Nuk mund të përdorësh asnjë lloj ndarsi. Brandon kaloi disa orë duke u menduar për problemin, por ai ishte mjaft I dëshpëruar për ta zgjedhur këtë enigmë. Çfarë bëri ai? Derdhi të gjithë ujin në një tas dhe e ngriu atë. Pastaj shtoi qumshtin. Një mëngjes, Melissa pa që disa para për mungonin në portofolin që ajo kishte lënë në tryezë një natë më parë. Buri I saj ishte një udhëtim pune, kështu që duhet të ketë qenë një ngadjente e saj që mori parat nga portofoli. 17 vjeçari Jason, 15 vjeçar James, ose djali I vogël Andreasi, I cili ishte 13 vjeç. Melissa I pyeti djemtë e saj se çfarë kishin bërë një natë më parë. Jason tha: "Ndihesha keq dhe kisha dhimbje koke. Pas darke mora një qetësues dhe menjëherë ushtriva në shtrat." James I tha nënës së tij: "Miku im Eric qëndroi për darg. Pastaj e dërgova me makinë në shtëpinë e tij." Dhe Andreas I kujtoi Melisës se ai ishte në stërvitin e basketbollit. Gruaja menjëherë e kuptoi se kush I kishte marrë parat. A mund ta kuptoni edhe ju? James po gënjente. Ai ishte vetëm 15 vjeç. Dhe nuk mund të ngas makinën ligjërisht. Detektivi Nikos u thirr për të hetuar një aksident. Një makinë u përplas në një vitrinë dyqani dhe coptoi xhamat. Janë dy të dyshuar. Të dy e mohoi shkaktimin e aksidentit. Detektivit nuk I duhet shumë kohë për të kuptuar se kush është fajtor. A e di dhe ti? Është pronari I makinës blu. Modeli në gomat e ti është I njëjtë me atë në dyshemen për para dyqanit. Ishte një hënë e zënë në stacionin e policisë, kur një burrë u fut me shpejtësi. Po thoshte që më plaçkitën rrugës për në bank, vërtiti ai. Po shkoja në bank, duke mbajtur një çantë me një shumë të madhe parash. Pa pritmas, një burr I veshur me një maskë të zezë dhe një palë doreza vrapoi drejt meje. Kapi çantën dhe u largua. Policia e dëgjoi burrin dhe e pyeti për një gërvishje të freskët në faqen e djathtë. Burri u përgjigj se gërvishtja ishe për shkak të një unazë të veshur nga kriminelli. Kur polici I dëgjoi këto fjalë, ai më njëherë kuptoi se burri po gënjente. Si e kuptoi ai? Burri tha që grabitësi kishe veshur doreza. Atëherë, si mund të ngërvishte unaza në faqe? Ju I humni mish tuaj në turm. Ju kaloni gjysëmore në kërkim të tyre. Dhe ata më në fund janë këtu. Cila është gjëja e parë që bëni kur I sheh? Ndaloni së kërkuari.
Shikoni këto dy gra dhe adoleshentin e ulur në dyshene. Duket se është duke luajtur në telefonin e ti. A mund të kuptoni se cila grua është nëna e ti? Gruaja në tomajt. Fëmijët shpesh ulen përballë prindërve të tyre. Adoleshenti dhe gruaja gjithashtu kanë të njëjtën ngjyrë të flokëve. Tim dhe Laura ishin të dashur që në shkollën e mesme. Ata u martuan pak pas universitetit. Deri më tani, ata janë bashkë për 20 vjetë dhe kanë dy fëmijë që nuk jetojnë me ta. Fatkeqësisht, çifti për një kohë të gjatë zihen vazhdimisht, një ditë flasin dhe vendosin të divorcohen. Të dy pranojnë se tashmë kanë gjetur partner të ri në një faqe takimesh. Tim thotë se është i lumtur që ka shumë gjëra të përbashkëta me të dashurin e tij në internet. Dhe Laura mburret se i dashuri i saj i ri e kupton plotësisht atë. Një ditë, Timo dhe Laura vendosin të takojnë partnerët e tyre ideal në jetën reale. Çuditërisht, pas këtij takimi, çifti kancelon divorcin e tyre. A mund ta kuptoni pse? Tim dhe Laura zbuluan se kishin një lidhje në internet.